Basha, Edi Rama po kërkon azil politik në Itali. Një nga deklaratat më të forta që bëri sot në protest kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, lidhej me qëllimin e udhëtimit jashtë shtetit të kryeministrit Rama, konkretisht në Itali. Shërbimet mike më kanë thënë se Rama po diskuton Itali për azil politik. Nënvizoi Basha duke qartësuar se bilanci bëhet në Shqipëri dhe jo në Itali. Deklarata e Bashës është bërë gjatë fjalës së tij në protestën organizuar tek parlamenti.